News24 ka mësuar një skandal ku miliona euro janë përdorur për zyrat e prorëve, për karrige dhe shtretër, ndërkohë që qytetarët përballen me kushte të vështira këtu në spitale. Krevat dopjo të përmasave 200-180 cm, karrige për drejtuesi me tapiceri lëkura originale naturale, me shpinore të lartë dhe rezistente ndaj zjarrit, me krahansore me tub inoksi dhe bazamenti metalik me 5 digazime ylli, janë redi luksoze me vlerë totale 1.2 milion euro që të tishtohen zyrave të drejtuesve në qendrë spitalore universitare Nën Tereza. Në dokumentet e tenderit, thuhet se kompania fituese është Roal SHPK me një ofertë sa gjysma e fondit limit. Ndërkohë që drejtuesit pajisën me orëndi kaq luksoze me vlera maramëndse, qytetarët vuajnë nga mungesa e shërbimeve dhe trajtimit në QSU-t. Pyetet i ramen bretë vla, jo neve, se ne na ropën për së gjalli. Dëgjoj më rebir, ky vend kështu i vajti dhe kështu të tik. Sa të kemi këta politikanë neve, mirë juve që vini pas. Se ne hoqëm kohën e në verit. Nuk e përballojmë dot, nëse s'kemi fëmijët, ne nuk e përballojmë dot me shku në spitalet. Çelikoj, këtu është korrosion me madhjak, do të jetë degeneruar, gjithë hajdut. Qeveritarët vjen por vetëm për të vjedhur sot një, por çfarë prap ti për të ne? Nxjerrin dhe plaka dhe pleç, nxjerrin sikur janë bosat e dinatorë, janë nazilet plak. To veç vjedhin, damtën, sabatën, popli shpirt gomajt tiki. Ne shkuam edhe në qendrën e konsultave ku merren rekomandimet për kryerjen e analizave. Ankesat e qytetarëve ishin jo të pakta. Ata thanë për News24 se shërbimi nuk ofrohet e ndërkohë presin prej orësh në radhë. Skandal mjaft ka më. Se çfarë shesh për gjë njerëzit në radhë? Po s'punon laboratori, s'punon kjo, s'punon ajo. Jan dizajna vendet, ne mund të shih për shembull e kisha për sot. Është një për të martën. Pas publikimit të të dhënave të tenderit nga News24, QSU-t reagoi duke thënë se balta e hedhur ndaj stafit të saj, pra blerja e krevateve dopjo dhe karrigave me tapiceri lëkure, nuk do ta demotivoj punën e tyre. Po nuk sqarohet se përse duhen këto orëndi në zyrat e një qendre spitalore, ku mjekët supozohen se janë orë çast në krye të detyrës pranë pacientëve të tyre.